ka shumë dhimbje në kujtesën e hyrjes, se janë shumë bashkëluftëtar e bashkëluftëtare të UÇK-s që mbeten në përbetejat për lirinë. Unë isën një numër dikun 80 ushtar për armatime në Shqipëri, për të pajis me armatime. Po fati tyre i keq, ata ranë në tri prita. Ranë njëherë në një pritë, afër Gjakovës, në një vend që quaj Ura Bishtazhinit, po edhe aty një pjesë u kur jenë rrimbledh, kanë vendosë që të vazhdojnë rrugën. Pasa kanë ranë në një prit tjetër në Kufi, dhe kur kanë janë përpjekë dhe janë tërheqë, në këthim kanë ranë pritën e tretë. Edhe u vranë shumë djemë. Shumë. Trupat e tyne vinin një nga një na vinin, si mund dëshim lajsil. Edhe mbaj mend se aty në fshatin Jablanis ka qenë një gjami. Edhe ka qenë një djal, një Agush Gjoci e ka posa e mërën. Shumë interesant se është ndonjë herë si njëhesh me dikë. Unë e njoha për herë të parat djallë në fillim të luftës në Likovc. Kishte një vend aty ku i telefonim në familjet, edhe aty a i kishar nga Zvicra për të luftu në Kosovë. E kishte lanë komoditetin e jetës në Zvicër, edhe kishar me luftu. Edhe aty unë njohëm me njëni tjetrin, pasaj, aty ishte jera parë që takova dhe se takova më pëthuj se deri në fund luftës. E në fund luftës e takova kur këj po nisi për armatime. Në ndërkoj ishte vra, në natë prit ishte vra. Edhe e solën trupin e ti e lan e futën në gjami. Se familja ti kishin vendos të vinë të marrin trupin të avarosin vetë. Edhe unë e kam me shoqen time, me Ajshe Mulajnë, e kemi rujt trupin e ti deri sa ka ardhë familja ti. Dhe kur erdhëm prind vlezrit e ti për ta marrë, ata ju dukë që në kemi ba një punë shumë të madhe, punë asë këshim bazë që thjeshtë këshim qëndru me trupin e ti. Ata e varosën, ndërsa disa tjeri kemi varosë aty, kemi organizu ceremoni, në ushtarët janë rështu, kemi i gjujtë dhe me armë, dhe më tonë ka qenë ajo një siti ndirit që gjunte me armë pas varosjes, mbajnë do një fjallim, kështu. Një përshtjellim djenjash ishte kur u shpall dita e lirisë, se hyria bashkë me një sitin e saj ishin ende në betej. Djenjat e mija kanë qenë ashtë të përzira sa nuk kam ditë asë të gëzohem shumë, se luftimet në zonën e Dugagjinit kanë zgjatë deri në ditët e fundit të luftës. Edhe na vriteshin shokët, mund ditët e fundit, më thane, ajo ishte një dhimbje shumë e madhe. Dhe normal, unë e kuptoja që lufta po përfundon, po nuk di të them se si jam ndjerë shumë, ndjenja të përzira kam pasë. Kthehet shpesh në vendet ku ka humbur bashk luftëtar, shok e shoqe, kthehet rrugve, ku shkeli me këmbën e veshur dhe të armatosur si ushtarake UÇK-s, e shkon vazhdimisht për homazhe tek heronjë të luftës. Kam shku 2-3 herë për ta vizituat zonën ku unë kam qëndru. Fatkesisht, ndo njëherë në merë për para rutina edhe nuk është që harrojnë. Po thjesht, mendojmë që kemi kohë mjaftë. Edhe kur shkonë, cëllë në përmendje plot kujtime, zdiskutohet. Popullin e vena priti si që lirimtarë. Sa do që tash përveç nesh, si që lirimtarë i priti edhe NATO-n, se zdiskutohet që NATO-ja
e kishte rolin e vet të pamohurshëm. Sepse në ditët e fundit të lutës ne ishim aleatët e tyre. Dhe kur po them aleatët e tyre, po e them me gjithë mend, se ato bombardimet që ata i bënin, lokacionet ku të hedhnin ato bomba, u a jepnim ne. Po pas luftës kjo ndryshon. Më thënë, këfori nuk në shite më si aleatnive. Ma dje në rrugë në legjitimonte. Edhe pse ishim në uniform. Unë e kam pritu kesh të zëm atë fazën kur demobilizimit. E kam pritu jashtëzakonisht kesh. E populli nuk është që nuk në nderoje, nuk në deshje. Përsa për politikën, po edhe politika në do në kohë fushata rëzgjedhore. Në do. Të tjera sfida i prisnin djemt edhe vajzat, burrat dhe gratë e UÇK-s. Jam bërë prap pjesë e trupa mbrojtës të Kosovës, kërkoj, në më thonë, ajo kabineti i komandantit kërkon të që të nxjerrim në një revistë mbrojtjes. Edhe pse për fat keq, ne nuk arritëm të realizojmë vetëm një numër dhe pastaj në ndërprejnë. Një gjithë të tilë nuk e lejon të këfori. U këtheva aty, pas të kam punu për 10 vite në trupat e mbrojtës të Kosovës. Kam pas gradën kapiten, kam punu në kabinetin e komandantit një kohë, pas taj nga aty jam transferu në komandën e trajnimit dhe doktrinës, ku kam kryrë detyrën e analistës edhe detyrën e si ligjëruse e gjuhës angleze. Pa dyshim që e ka dhe do të ketë krenari për gjithmonë, kontributin në UÇK për lirinë e Kosovës. Copëzat të historisë së saj i arrëfen me shumë krenari vajzës së vogël. Ajo mban emrin Jeta, ashtu siç thirrej hyria gjatë luftës së Kosovës. Ajo është ende e vogël. Është 10 vjeçë dhe nuk kam dashur ta ngarkoj shumë. Edhe kur i tregoj ndonjë dromc. Po kap shumë për t'i thënë asaj, kam shumë. Po presë që edhe pak të rritët. Po sigurisht në djetë krenare, se ka, për shumë vjen do njerë nga shkolla dhe mësusia ju ka dhe në detyr, për shumë që të flasin për luftën e UÇK-s, e unë i rëthej ndo një gjë, e ajo shkru me krenari aty që mami, kështu. Normal, është krizisht normale që ajo të ndjetë krenare, besoj, se dhe unë do t'isha ndjerë po njëjtë. Do t'isha ndjerë po njëjtë krenare, ashtu si që ndjem krenare, se në qofë se ka diçka për cilën unë krenohen. Ndo shta është jo modeste, kje që pëjtem, por është pikrisht fakti që unë në momentin e dur, në momentin vendimtar të historisë Kosovës, unë kam qenë aty. Prandaj, ndjem shumë krenare. Nëse jam njëriu më i lumtur që kam një vajzë, atër jam njëriu më krenar që unë isha pjese ushtrisë qlirimtare të Kosovës.